Qeveria Ukrainase po përgatitet për një mobilizim të ri. Po, do të ketë një mobilizim të ri, tha sekretari Këshillit Kombëtar të Sigurisë dhe Mbrojtjes, Oleksij Danilov. Shpallja e mobilizimit nuk do të dalë përtej parametrave të vendosur me fillimin e luftës. Sipas Danilov, kjo nuk është një masë e pazakont, pasi mobilizimi vijon për një vit e gjysmë, i ndarë në etapa. Ukraina shpalli mobilizimin pas pushtimit rus në 24 shkurt të vitit të kaluar dhe vendosi ligjin e luftës. Të gjithë meshkujt nga mosha 18 deri në 60 vjeç janë të thirrur për të kryer shërbimin ushtarak dhe mund të thirrin në luftë nëse nuk kanë probleme shëndetësore ose janë baballarë të vetëm me fëmijë. Nuk dihet numri i rekrutëve. Para një viti zëvendës ministri e mbrojtjes Hana Maliar foli për disa qindra mijëra ushtarë. Për shkak të humbjeve në front, duhet të mobilizohen gjithnjë rekrutë të rinj, por koha e përgatitjes së rekrutëve Ukrainas konsiderohet shumë e shkurtër. Shpesh ata kanë më pak se 2 muaj në dispozicion që të marrin trajnimin bazë, kohë kur ata duhet mësojnë si të sulmojnë llogoret e armikut. Sulmi dhe marrja e llogoreve nuk është vetëm një nga operacionet më të rëndësishme të rekrutëve, po edhe një nga më të rrezikshmet. Mes ushtarëve thuhet se sfida më e madhe është mbijetosh herën e parë dhe se zorsi ndo kush kalon 3 herë nëpër këtë situatë pa u plagosur. Nuk ka të dhëna zyrtare, por është shumë i lartë numri të plagosurve mes ushtarëve të rinj. Së fundmi Ukraina u trondit edhe nga skandalet në ushtri. Mediat kishin raportuar se një nëpunës i ushtris i korruptuar kishte bler prona në Spanjë, me gjas me para të marra rryshfet për të deklaruar të rinj Ukrainas si të paaftë për luftë.